Pallati me shigjeta rrethrotullimi i sheshit Shqiponia është një nga akset me më shumë bingarkesë. Punimet për projektin e riabilitimit të këtij segmenti rrugor pritet të nisin së shpejti dhe për këtë arsye Bashkia e Tiranës, Policia dhe Ministria e Infrastrukturës kanë hartuar një plan për menaxhimin e trafikut gjatë punimeve. Aksi për cilin po diskutohet sot për të arritur një akord për një menaxhim të trafikut sa më të mirë gjatë kohës që punimet do të kryhen nga Pallati me Shigjeta dhe rrethrotullimi i Shqiponia është nga më të ngarkuarit në nivelin e fluksit të përdoruesve në nivel republike. Nuk besoj që ka një nyje tjetër më të goditur dhe më të impaktuar rënd nga trafiku. Devijimi i trafikut sipas drejtorit të ARSH-s Ergys Verdho do të bëhet për dy nyje, për mjetet që vijnë nga Durrësi në fillim të rrugës Dardania dhe asaj Kasem Shima, kurse mbikalimit e Kaza Italia do të devijohet me dy korsi, edhe për mjetet që vijnë nga Zëguizi, është gjetur një zgjidhje. Drejtimi Durrës-Tiranë do bëhet shfryrja e trafikut në dy pika, në pikën e rrugës Dardania, si dhe rruga Kasem Shima, këto dy aksese, to aksesojnë Tiranën nga pjesa Urshekut, Kasharit dhe Yzberishtit dhe Kombinatit, njëkohësisht për të devijuar trafikun në raste se do ketë mbikarkesë në mbikalimin Kaza Italia. Shpronësimi ka qenë pengesa kryesore për fillimin e ndërhyrjes në këtë aks, punimet e së cilës pritet të përfundojnë brenda 2 vitesh.